edhe pse jam e martuar, për ty e lë burrin o yll. Ka qenë deklarata shokuese që me Vlani ka marrë ditën e sotme, ndërkohë përgjigja e ti do t'ju habis. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të keqen xhaxhi, mbaje burrin fort se nuk marr grua të martuar unë. Ka qenë komenti që ai i ka dhënë fansës së tij, e cila e pëlqen shumë me Vlanin.